Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, nderuar shikues, jemi në pjesën e dytë të emisionit, do të flasim në një intervistë në studio me zotin Shpëtim Idrizi, Kreu i PDIU. Zoti Idrizi, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Një ftesë në fakt që u bëra për të folur gjatë dhe për të sqaruar shumë pikë pyetje që të gjithë kanë apo jo shikuesit, por arena politike sigurisht. Por për të bërë një përmbledhje se çfarë ka ndodhur, ndjekim një intro, kthehemi në studio. Kjo mazhorancë që deri dje kishte partner strategjik Partinë për Besimin e Integritet dhe çështjen çame, sot ka për partner strategjik Cipras. Vendi ka një mazhorancë që ka tapsinë vetë dhe u dalje vetëm zgjedhje. Që ne vendosëm në kryesinë e PDIU-s që të shohim mundësitë të negociojmë dhe të mandatojmë kryetarin e PDIU-s për të negociuar dhe për të parë mundësinë e një marrëveshje dhe me partitë e opozitës. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut në radhë të parë është një parti që ka prioritetet e veta, për aq kohë sa prioritetet e veta kryesore janë në afinitet me një forcë tjetër politike, natyrisht që vazhdon bashkëpunimi. Nga momenti që nuk ekziston kjo bazë e realitetit të zhvillimeve politike, atëherë mungojnë premisat për një gjë të tillë. Kur nuk e mendoja që për të rritur temperaturën, ne do të ishim një çakmak. Batut që bëri e hënë kjo juaj, apo jo, zoti Idrizi, për të nisur këtë intervistë bashkë? Batut e detyruar, në fakt, sepse jam ndjer shumë i keqardhur kur nisi tha që ne rritëm vetë temperaturat me Greqinë, dhe pastaj që të urishim tavolinë dhe të bëjmë këtë marrëveshje për të cilët jo vetëm që lën shumë për dëshiruar, po ka probleme të mëdha dhe besoj që do kemi kohë që ta shtjellojmë këtë gjë. Në këtë kuptim s'mund ta pranoj dot, jo thjesht vetëm si forcë politike, por edhe si shqiptar, se si që një ndër çështjet më të mëdha e tragjedinë për shqiptarët e çamërisë, nevojën që kanë këta njerëz të mbështeten pikërisht nga shteti shqiptar për gjithë zgjidhje, mund përdoren në këtë rast si çakmak për të rritur temperaturat me Greqinë, dhe prandaj unë jam shprehur që nuk është e mundur qoftë për interesa politike që deri dje të kesh marrëdhënie strategjike me Partinë për Besimin e Integritet dhe ka pas gjatë gjithë kohës mbështetjen e saj, sot po bëhet fjalë që të kemi një marrëveshje strategjike pikërisht me Greqinë dhe me Ciprasin. Duke qenë konteksti. Për të qenë qartë edhe qenë kryeherës, patët mbledhjen e Këshillit Kombëtar të PDIU-s, aty ku bë të ditur edhe atë që ju nuk pëlqeni fort ta quani largimin nga shumica, sepse thoni se jo zyrtarisht, por që keni qenë në opozitë, ndërsa tani dilni zyrtarisht në opozitë. Na sqaroni pak këtë, ju lutem, zoti Idrizi. Vendimi i kryesisë Partisë për Besimin e Integritet disa ditë më parë për thirrjen e Këshillit Kombëtar dhe për të parë mundësinë që ne të arrestojmë me grupin e partive opozitare, sigurisht që ka qenë një veprim i arsyetuar, por edhe i detyruar. Çka kam përsysh me këtë? Realisht kam dëgjuar gjatë gjithë këtyre ditëve nëpër media që flitet për një hikje nga Partia Socialiste dhe shkurje ke Partia Demokratike. Apo edhe për ca gjëra të tjera të cilët kam ndjer i keqardhur, sepse ne nuk kemi hik nga askush, për arsyen e thjeshtë, më lejeni të shpjegoj. Ju e dini që në këto zgjedhje çdo parti politike hyrje vetme në zgjedhje. Kjo mazhorancë mori të gjithë qeverinë për vete. Pra, ne nuk jemi më pjesë e qeverisjes, edhe ata antarë të PDIU-s që kanë qenë ndërkohë të punësuar dhe ata janë larguar në pjesën më të madhe nga kjo mazhorancë e cila është e vetme, dhe në këtë kuptim jo thjesht dhe vetëm ata që kanë ndodhur me Partinë për Besimin e Integritet, mjaftoi t'ju kujtoj faktin këtu që këtu bashkë kemi qenë në një bashkëbisedim se si 76.000 mandatet e PDIU-s sot janë ekzekutuar të gjitha dhe janë pjesë e mazhorancës, por dhe mandati i Tiranës me 12.470 vota
edhe mandatit i fjerit janë ekzekutuar në mënyrë direkte pikërisht nga kjo mazhorancë, sepse pra në këtë kuptim ne nuk kemi qenë në një marrëveshje, në një marrëdhënie lojaliteti me mazhorancën, cilën jo vetëm që e kemi mbështetur, por mos harroni faktin që edhe reforma administrative nuk bëhej pa votat e Partisë PDIU Integrim në Unitet, sigurisht në shkëmbim të çështjes çame. E thënë kështu, ne kemi parë që jo vetëm sjellja jo korrekte me PDIU, e cila është në opozitë, faktikisht, por edhe me atë që është shumë e rëndësishme me çështjen e shqiptarëve çamërisë. Në këtë kuptim, në gjatësisë së kohës që qenë në opozitë, unë nuk e di kush ka qenë mazhorancë nga PDIU-ja, dhe ne kemi vendosur që nga opozita në opozitë që kemi qenë të bashkojmë me opozitën zyrtare. Zyrtarisht, mirë. T'ju pyes, zoti Idrizi, në programin e qeverisë Rama 1, çështja çame ka qenë në program. Tek qeveria Rama 2 nuk është në program. Pse pritet kaq gjatë për t'u shkëputur, po e quajmë kështu? Ne, po e përsëris edhe një herë tjetër, në këto zgjedhje ne hym të gjithë të vetëm. Pra, çdo parti politike hyri dhe garoje vetëm. U goditëm, si thash edhe herë tjetër, elektoralisht shumë fuqishëm nga kjo mazhorancë me mandatin e Tiranës dhe mandatin e Fierit, por edhe heqjen e mandatit të Elbasanit, dhe besoj që për çdo shqiptar është i qartë për ne absolutisht po, kjo ka ardhur për një arsye vetëm, për një ndryshim kursi 360 gradë me Greqinë. Dhe fillimisht menduam që do kisha një natë kështu personal që ç'ne me PDIU-n, sepse ne jo kemi qenë korrekt, po e kemi mbështetur dhe kemi mbajt në këmbë në legislaturën e kaluar, por gjëja e parë që në ranë sy është kjo që thoni ju. Pra tashmë çështja çame nuk ishte më pjesë e programit qeveritar. Nëse kur ishim ne në parlament dhe flitej dhe ne prisnim që ta fusim në rrugën e zgjidhjes jashtë retorikës folkloriste çështjes shqiptare çamërisë, sepse ju i dini që Rama në kongresin e PDIU-s apo zoti Bushati na kalon edhe ne në artikulim, papritur u gjendën në një marrëveshje me Greqinë, ku për çështjen çame flitej do ekzistonte apo jo si term. Pra nëse ndërkohë që ne pritshim që të gjejë zgjidhje, pra të avanconim në zgjidhjen e çështjes çame, ne papritur u ndodhi që çështja çame s'ishte më në program dhe duhet të diskutohej emri i çamërisë. Përtej kësaj, si ka mundësi, ne kemi qenë partner shumë rrallë dhe luajal, ne kemi mbështet edhe zotin Bushati, si ka mundësi që, dhe nuk ka shpjegim tjetër, se si zoti Bushati nuk dënjon të takoj as Partinë për Disë Integrim dhe Unitet si parti e kadër parlamentare dhe as shoqatën Çamëria. Të që çka ka ndodhur që në një parti e kadër parlamentare, shoqata Çamëria, ne jemi adresuar publikisht me një set pyetjesh dhe problematika të cilat nuk do sajronin vetëm ne, por do sqaronin dhe gjithë opinionin publik. Pra, lënia jashtë çështjes çame, deri në kufitë e diskutimit që do diskutohet emri për Çamërinë. Lënia jashtë faktorit relevant politik të çështjes çame, sepse do garantoj që nëse ne do ishim sot në parlament, absolutisht që do kishe interpelanca, do kishe qëndrime të forta publike dhe asnjë nga kjo mazhorancë nuk mund të arrinte dot jo vetëm të dizenjonte këtë marrëveshje me Greqinë, por do ndodhej përballë atë që kemi bërë për 8 vjet në Parlamentin e Shqipërisë, ku zëri jon ka qenë relevant. E kur themi që zgjodhi Greqinë për partner strategjik, e kam thënë dhe në mënyrë të përsëritur. Ne sot e kemi pothuajse të mbaruar agjendën e shtetit grek. Pra nuk u bëhet fjalë që të kemi një marrëveshje. Pse? Sepse kërkesat e palës greke, siç ka qenë ligji për toponimet, marrëveshja për toponimet, sot është bërë fakt. Dhe di çfarë thotë marrëveshja për toponimet. Thjesht dhe vetëm është bërë për 700 pleq çam, të cilët janë nga 85 deri në 90 vjeç, të cilët sot janë të detyruar të ndrojnë vendrimet e tyre në pasaportën shqiptare, sepse Greqia ka ndryshuar toponimet në zonën e Çamërisë. Mirë, Greqinë nuk e ndalojmë dot, akoma shumë me këtë qeveri. Por detyrimin që i japin palës shqiptare që në pasaportën shqiptare pronë shtetit shqiptar, babai im që ka lindur margëllisht ta ndryshojë vendin e tij, sigurisht që kjo është absurde. Akoma shumë e kam përsërit, një shtet rrumpall si ky, edhe po dojnë që ta marrë babai im pasaportën nuk e merr dot, sepse regjistri i gjenës civile vazhdon të ekzistojë me për këto arsye dhe për shumë tjera. Ligji për minoritetet, e dinoj që për herë të parë Shqipëria ka 9 minoritetet dhe është zgjeruar koncepti zonë minoritare. M'fal, për marrëveshjen e implementimin e marrëveshjes për ushtarët grek të rënë si pushtues Shqipëri. Po m'fal, po pse më mirë unë kuptoj për Greqinë edhe për Ciprasin të vrarët e vet nuk kontojnë në krahasim me shqiptarët e Çamërisë që janë vrarë jo në luftë për shtëpitë e tyre, po për qeverinë shqiptare nuk kontojnë ata, që të paktën kërkesa e shoqatës Çamëria për të pas edhe ata një varrezë dinjitoze. Dhe na kanë zhyt me kokë në det, kur interesat e Shqipërisë është heqja e ligjit luftës,
çështja çame dhe çështje që janë të lidhura pikërisht me kufit toksor dhe jo me kufit detare. I kuptoj E kur gjitha ne i këto, zoti themi, Idrizi, por zoti Bushati, çfarë do thotë kur Greqia thotë që do zgjerohemi nga 6 deri në 12 milje, kjo nuk është vetëm kërkesë e shqiptarëve çamësh, është gjithë shqiptarëve kjo. Zoti Bushati thotë si puna e zhvekut, ku dëgjohen çfarë bëjun, se ai e ka thonë kot unë s'di gjë për çfarë ka thënë. Tani këto janë gjitha në kufit absurditet. Zoti Idrizi, ju përmendni shpesh se Rama ka të gjithën tepsin për vete, e keni përmendur edhe së fundmi në fjalimin tuaj, nëse nuk do ta kishte Rama gjithë tepsin për vete, ju do ishit shkëputur? Më fal, kam përdorur një zhargon fakt, sepse kam desh të them që i gjithë pushteti është Partia Socialiste ka marrë vetë të gjithë pushtetin, zhargonin dhe pjesë kusi sa kam përdorur, nuk ka përdorur zoti Rama. Por kam desh të them këtë gjë që dëgjova, në mos gaboj, sot i javë, ditën e shtuna, ditën kur ishte asambleja e Partisë Socialiste, e cila deklaroi që do hyjmë të vetëm zgjedhje. Po kjo nuk ka të bëjë me kishte apo s'kishte ofertë PDIU-ja. Sepse mirë, ju do të largoheshit nëse jo? PDIU-ja, më fal, në qoftë se Partia Socialiste do donte që ta kishte Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, do të kishte një vit kohë që të dialogonte me ne dhe e kemi prit ndoshta edhe këtë gjë, ëh. Por e para fjalë dhe kryefjalë do të ishte pikërisht shpjegimi dhe sqarimi se kush është marrëveshja me Greqinë për çështjen e shqiptarëve të çamërisë, kush është marrëveshja me Greqinë për detin, dhe pse nuk po hiqet ligji luftës, dhe pse ministri jon i jashtëm deklaron që edhe po hoq ligji luftës çamët nuk përfitojnë, ku unë e di shumë mirë dhe ai e di që kjo ka qenë kërkesë e palës greke. Pra, dhe unë mendoj që kanë qenë pikërisht këto gjëra, këto teza të pakapërcyeshme midis nes, për sa kohë që nuk na japin dot as shpjegime. Dakor. Një deputet i PDIU-s ka thënë se po luani me 1000 vendet e punës së çamëve, zoti Idrizi. Komenti juaj cili është? Si e kanë ky deputeti? Tani, kjo është citimi i drejtë. Sepse do i pyes edhe për deputetët e PDIU-s në kuvend. Cilët janë ata? Ka PDIU-ja. Në radhë parë herë, më lejoni të them që ky edhe ato deputetët e tjerë, që janë shfaq deri në moment që kanë hyrë në parlament si të PDIU-s, që janë regjistruar pavarur, e që kanë një vit që jo vetëm që nuk kanë fol asnjë fjalë për çështjen çame, por mbi të gjitha, nëse do të pyesësh tani merrim telefon, ku janë zyrat e PDIU-s, nuk i din. Akoma më shumë, s'ka qenë herë pjesa jonë, sepse që në fillim deklaruan që e kanë marrë mandatin, se i dëgjoj që thonë që jemi të pavarur. Mandatin e kanë marrë nga KQZ-ja si deputet të Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Sa për ata 1000 veta, nëse i ka ky zotëria në Gramsh, se unë nuk di që në gjithë Shqipërinë ne të kemi pas 1000 veta të punësuar, po di që ky zotëria ka ardhur 2 muaj para zgjedhjeve, se ka qenë si nën prefekte, nuk di se çfarë. Unë nuk e kam takuar asnjëherë, por ka qenë në listat e Elbasanit dhe ka thënë që kam hik se po na degeneron Rama, dhe kjo është publike. Ndërkohë, padyshim që është momenti dhe unë ta bëj publikisht që unë kërkoj ndjesë të madhe publike falje për 2 gjëra. E para që nuk e kam besuar dhe nuk e kam kuptuar që nuk kam pas përpara vetëm Greqinë, por kam pas dhe politike shqiptare, qoftë për këto historitë e tepsisë, dhe e dyta që përtej që nuk kam qenë unë njeriu, po si kryetari i PDIU-s, mbaj të gjithë përgjegjësinë se nuk e kam pa listën e qyteteve të tjera në rendin e 3, 4, 5, sepse nuk e mendoja për hir vërtetës që ne do të merreshim me 4 deputetë në Elbasan, sepse ju duhet të kuptoni që këta deputetë që po flasin janë efekt kolateral ansor. Ne kemi qenë përqendruar në 5 qarqet kryesore. Ky zotëria ka qenë 4 në Elbasan. Dhe ka ardhur propozimi nga dega e PDIU-s së Elbasanit. Me thonë drejtë nuk isha menduar që do vite rradhat 4. Por kur u ekzekutua mandati i Aqif Rakipit, që mos kishte asnjë çam në parlamentin e Shqipërisë, dha dorëheqjen edhe i dyti, erdhi rradha 3-4. Ne nuk besoj që unë e di që ne kemi qenë goxha të organizuar dhe do merrshim 76.000 vota, por sinqerisht nuk e kam menduar dhe për këtë faj është dhe përgjegjësia është e imja, që të shifja listën e PDIU-s ke 4, 5, 6, 7. Herë tjetër do ta shoh. Dhe këto janë këtu, jo për shkak të votave të tyre, por janë aty për shkak se hikën nga lista ata që bën fushatën dhe morën 29.000, 30.000 vota në Elbasan, dhe të paktën, po perifrazoj, një ndër zonjat e nderuara të Elbasanit që është themiluese e shoqata Çamria dhe PDIU-s thotë gëzojnë atë mandat, po paktën mylli gojën, heshni. Se kjo është pastaj too much. Ai zotëria, fjalën Çamri do të ketë mësuar njëri nga këta përpara, se jam i bindur që nuk e ka ditë. Në këtë kuptim, përveç se jemi shumë të vëmendshëm, kemi qenë të qartë që në fillim se me çfarë kemi të bëjmë. Por ajo që më vjen shumë keq dhe duhet ta theksoj këtu, po mirë, si është e mundur që
nisë dhe gjithë propaganda e Komitetit Qendror të partisë, dhe për herë të parë, gjatë gjithë kohës është diskutuar që kur ikin deputetët nga një forcë fillojnë që ikën, merkato, njërën tjetrën, kësa radhe nuk ishte merkato. E di pse? Sepse duan të devalvojnë lëvizjet e PDIU-s, por PDIU-ja nuk e ka forcën këta element. E kuptoj. E ka totalisht në vend 76.000 vota që përmendët zoti Idrizi, ku shkojnë tani? Tani besoj që kanë shkuar në ndërtim paditur, por tani u dinë se ku kanë shkuar, i ka marrë gjitha mazhoranca, kaq. Është kaq e thjeshtë. Po në vijim? Në vijim çfarë do bëjnë këta? Po, sepse ishin 70.000 votat e zgjedhjeve të fundit. Këta e kanë marrë rrugën e tyre, po të paktën mos sa thonë që hikëm apo sikëm ne, sepse të 76.000 votat e PDIU-s, në strategji të mirë menduar, sot kanë shkuar në drejtim të saj mazhorancë. E kjo për herë të parë nuk ishte merkato, kjo për herë të parë nuk ishte në një gjest moral, dhe për herë të parë çuditërisht nuk ka i quta në as tregu çam. Se zakonisht kanë luajtur me këtë term, sa radhë nuk ishte. Dhe ajo që më bën më përshtypje, po ndoshta do kemi kohë që ta elaborojmë më vonë. Po e ndaloj këtu. Dakor, cilët janë deputetët e PDIU-s në kuvend, zoti Idrizi? Ka parasysh të Re me Lalën, deputetën e pavarur, të japim një formësi. Besoj që sapo e thash. Për ne e rëndësishme ka qenë qymë fillim, dhe totalisht kam qenë i pavëmendshëm, po mos them që kam qenë shumë i qartë që do ndodhte kështu, që ditën e parë, sepse vëmendja jonë ka qenë pikërisht për nxjerr mandatet e PDIU-s në Tiranë, ku mandati i fundit doli me 11.000 vota, ne kishim 12.470, edhe këto shkuan për të marrë pikërisht kjo mazhorancë këtë mandat, u ekzekutua mandje, të merrni mandatin në Fier, të merrni mandatet në Vlorë, në Durrës, në Elbasan, siç i morën, dhe do kishte rëndësi që krahas këtyre 5 mandate të merrnim ndoshta edhe ndonjë mandat tjetër për ta zgjeruar PDIU-n dhe për ta bërë një parti kombëtare, dhe ne kemi punuar shumë për këtë. Por në moment që ishte një strategji për ta nxjerrë pikërisht PDIU-n nga pesha e saj reale, por dhe nga qarqet reale, po ju them personalisht në mënyrë të shumë të sinqertë, nuk kam qenë i interesuar, dhe e dija shumë mirë që do mdaja dhe do bashkohesha vetëm i pikë me Kudo. I ke pakto në herë të flasim për çështjen çame, e më bindu që as nuk e din. Duke marrë dhe një herë tjetër përgjegjësinë që nuk kam parë në lista kush ka qenë i 3, i 4, i 5 apo i 6. Do të thotë që nuk kam pritur asnjëherë që ta mbrojmë këta as PDIU-n, as çështjen çame, por minimalisht heshtin, mos flasim broçkulla që pasën ne janë 1.000 veta në Gramsh të punësuara, ku diun ku thot ai se 1.000 vota kishte e gjithë Gramshi, madje me që këta po flasim për tepsin apo për interesa, Shpëtim Idrizi nuk duhet shohi kauzat e çamërisë dhe PDIU-ja apo kauzat për cilët është krijuar, por do kemi hall tani se po ikëm ne nga opozita zyrtare, nga opozita në opozitë zyrtare, do na hiqën nga puna 1.000 veta. Si do të formalizohet marrëveshja me opozitën? Ju keni një takim ditën e nesërme me kryetarin e Partisë Demokratike zotin Basha. Kur është ky takim, zoti Idrizi? Ne gjatë gjithë kësaj kohë thash vendimi jon për të kaluar nga opozita në opozitë zyrtare jo vetëm ka qenë i mjaftueshëm dhe i arsyetueshëm dhe i detyruar për shkak me atë që ka ndodhur me PDIU-n dhe mbi të gjitha me atë që ka ndodhur me çështjen e shqiptarëve të. Pra ishte vetëm një rrugë kjo? Të çamërisë, unë nuk shoh një rrugë tjetër. Nëse ka një rrugë tjetër, mund të them edhe gjë tjetër, por besoj që nuk do ishte pjesë e rëndësishme studive televizive. Ka pas oferta, apo ka pas për persona të veçantë brenda të PDIU-s. Dhe jo PDIU-n. Pra, gjatë gjithë kohës bëhen këto lojrat brenda me futdurët. Po, do kemi kohë edhe herë tjetër. Diçka më ta themi sot apo duke qenë se nisë? Ajo që po them që ka pas shumë oferta për persona relevante brenda partisë Emra konkret, nëse tani nuk është vendi këtu për të thënë emra konkret. Tani për atë që ju më pyetën. Padyshim që kam dëgjuar zëra me drejt, do doja të isha një prej tyre që për shkak sepse ne kemi pas bashkëpunim edhe me Partinë Demokratike dhe me Partinë Socialiste. Dhe për hir të vërtetës probleme të mos mbajtjes marrëveshjes kemi pas me të dyja partitë. Ka zëra të cilët me drejt thonë që po dalim vetëm. Do ta dëshiroja që PDIU-ja dilte e vetëm. E kemi kërkuar edhe në zgjedhje që dilnin të vetëm, por kemi kërkuar një sistem proporcional kombëtar. Sepse 76.000 votat e PDIU-s, nëse do numëroheshin
në gjithë Shqipërinë sot do të ishin 8 mandate. Pra, në këtë kuptim, unë do doja që të kishim një kod zgjedhor, i cili shkonte drejt një proporcionali kombëtar dhe do isha i gatshëm sot të deklarojë që PDIU do hyjë e vetë në zgjedhje. Por, në kohën që ky kod të detyron, po edhe të penalizon, dhe po të marrë rastin e Tiranës dhe të Firit, ne kishim 12.470, na bllokun sistemin në 7 ditë, bën presion mbi KQZ-n dhe ta dinë mirë gjithë shqiptarët, ne kishim 1.500 vota më shumë se ç'na duhej për mandatin. Por, na la në kufite 2.999 presje 7, 30 vota në 850.000 vota. E njëjta gjë ndodhi me mandatin e Firit. Në qoftë se ne do të jemi në një koalicion, pra do ishim në koalicion, PDIU sot do ta kishte me 6 deputet dhe këto mandate po them do ishin të paprekshme, sepse do na duhej minimalisht jo më 12.470 vota, po do na duheshin 9.100 vota. Do thotë që kodi ne na detyron që të rreshtohemi me një koalicion. Tani që të rreshtohemi ne me një koalicion, ne kemi bërë takime edhe në grup ekspertë gjithë kësaj kohe, padyshim që ne jo vetëm për çështjen çame, por në radhë parë për të, do të mbështesim çdo koalicion, në këtë rast ne jemi drejtuar dhe po negociojmë me Partinë Demokratike, e cila siç e ka pas në program dhe ajo çështjen çame, apo mbështetja që na dha për rezolutën, vija jonë e parë, pika jonë e parë e demarkacionit është pikërisht jo më me folklorizëm edhe me deklarime, por në mënyrë reale të shkojmë drejt jetësimit të rezolutës për shqiptarët e Çamërisë, zgjidhjes diplomatike dhe juridike për çështjen e shqiptarëve. Por duhet të theksoj edhe një gjë tjetër. Nuk na shtyn vetëm kjo gjë, vetëm çështja e shqiptarëve të Çamërisë, por jemi të bindur që përballë një mazhorancë arrogante të vetme, ëh? Dhe ne po e shohim 401 shqiptar kanë ikë nga ky vend vetëm në 4 vjet të fundit. Kemi një ekonomi e cila është pabusull. Sot mund flasim për gjithçka, vetëm për prodhim. Kjo pjesa sepse kam shumë pyetje drejt për drejt apo po nuk kam problem. Do i bëj shkurt. Pra, ne jemi në ekonomi që s'prodhojmë asnjë gjë. Unë nuk di që Shqipëria, ky vend i bëj gat me gjithçka, ta kthej syt nga prodhimi dhe ne të jemi konkurrues me ndonjë gjë. Krimi, droga e tjerë na bëjnë ne që përveç çështjes së shqiptarëve të Çamërisë, që padyshim është prioriteti jon, ne të bashkohemi me opozitën për ta bërë atë më të fortë. Dakor. Kur është takimi nesër me zotin Basha dhe keni komunikuar gjatë gjithë kësaj kohe, gjatë këtyre ditëve? Gjatë këtyre ditëve thash ekspert, pra të dy palët janë takuar në nivel ekspertës, nesër e kemi. Kemi lënë parim praktikisht akoma nuk di. Takimi kokë më kokë me steje zotit Basha? Modaliteti, jo, do jemi me përfaqësi, sepse do merren gjithë ato pika që ne mendojmë që janë të rëndësishme dhe besoj që nesër paradite nuk janë akoma modalitetet, ndoshta më vonë edhe mund t'ju njoftojmë, do ulem për të parë të dy bashk e para se si një opozitë fort do të jetë jo thjesht dhe vetëm kundërshtuese. Por unë besoj që për herë të parë ka nevojë ky vend që të ketë një djathë solide edhe me dekalogun e djathës që detyrohet majtën që të jetë majtë. Sepse problemi i madh që kemi ne nuk kemi të majtët djathës. To kur vin pushtet, vin si t'i vi dita, si zgjohen në mëngjes. Por populli për herë të parë duhet shkojnë votime dhe thotë, po votova për djathën, unë do votoj për taksa të ulta, shtetin e vogël e tjerë e tjerë. Po votova për të majtën, nuk do votoj për të majtën që të bëj pipipira, se ky është duke qenë se jemi tek votat, tek zgjedhjet e ardhshme duhet ndalem unë. Cili është objektivi elektoral i PDIU-s? Besoj që PDIU nga pikpamja numërike elektorale e tjerë ka qenë një parti e cila në 4-5 zgjedhje ka qenë një parti e konsoliduar. Dhe ju e dini që ne kemi fituar edhe bashki, edhe deputete më shumë se sa kaq. Pra, normalisht që ne do të fillojmë një riorganizim edhe brenda partisë për drejtësi, integrim dhe unitet, për ta rivitalizuar atë, për ta bërë gati për sfidat elektorale, sepse mundet që vendi të ndodhet jo vetëm sfidën elektorale të pritshme, siç është të caktuar si zgjedhje lokale, po mund të ketë nevojë që kanë edhe zgjedhje përgjithshme dhe zgjedhje lokale, sepse besoj që ka ardhur një pikë ngopje ku vendi ka nevojë për zgjidhje, ka nevojë për zgjidhje akoma më të mëdha. Dhe në këtë kuptim dhe opozita, së cilës ne do t'i bashkohemi jo për të rrezuar kënd, por do t'i bashkohemi pikërisht për të shtuar atë mendimet tona, për shtuar dhe forcën tonë elektorale, i bindur që sot ka ardhur momenti që opozita nuk do të jetë thjesht dhe vetëm reflektive, pra për ditë ndodhin thagma dhe historira dhe reagon, por ka ardhur koha që ajo të bëj gati dhe të formëzoj sepse programin e saj dhe çfarë do bëj kur të vinë në pushtet. Afrimi juaj me opozitën, a mendoni se do të krijonte përçarje brenda saj?
brenda opozitës, tani dhe i herë tjetër. E kam fjalën këtu për PBDNJ-n, kam parasysh deklaratat e zotit Dule. Parasysh njerëz apo personazhe të veçanta. Ne nuk kemi kërkuar, jo në këtë rast, por në asnjë rast që të kondicionojmë dikë. Pra do vim ne ikniu, absolutisht. Ne absolutisht vlerësojmë të gjithë kontributin dhe qëndresat e gjithë atyre që janë në opozitën e bashkuar, e vlerësojmë këtë gjë dhe thasë i tjetër, duam që t'i shtojmë një vlerë të shtuar kësaj opozite për ta bërë të fortë përballë një mazhorancë arrogante. E shihni problem PBDNJ-n? E keni fjalën për Parti. Për atë është opozitë e bashkuar apo do të jetë e bashkuar. Dhe një pyetje konkrete, si mund të jenë bashkë pa dashur të thjesht në mënyrë popullore? Grekët dhe çamët bashkë. Po pse çka problemi ka me qenë? Jo, për të treguar në asnjë moment racist, por thjesht duke patur parasysh debatin e kahershëm, problematikën, si mund të jenë bashkë në një opozitë të bashkuar në unison. Absolutisht nuk është thebi. Ose mund të jenë bashkë, ose? Thebi është ke përdorur. Unë dëgjova zotin Dule dje, me thonë nuk e mora vesh tamam se çfarë tha, po unë jam këtu. E dëgjuam edhe ke inserti, që deri në momentin që qëndron bashkëpunimi, nuk kemi pse largoheni. A mund të ma bëni një përkthim ju, megjithëse nuk foli greqisht se çfarë dëshmoj? Unë nuk kuptova vërtet, se prandaj çfarë kupton? Çfarë vendimi mund të ketë zoti Dule? Mund të ketë një vendim më pasqëm të largimit të tij? E para, po ju them që ai është vendimi i tij dhe mua nuk e kam fare vëmendje se çfarë thot zoti Dule. Do ma leni të shpjegoj. Ne po bëjmë një aleancë në radhë parë me boshtin e saj, me Partinë Demokratike, dhe pastaj sigurisht do të jemi promotor, do të kërkojmë dhe ne, që të ketë një marrëveshje për gjithë opozitën e bashkuar për objektivat e saj. Për bjetjeni aleat, apo jo? Opozitë e bashkuar. Në fakt. Po ne e kemi, se kemi me Partia Demokratike që ka bojë një 3-3 parti që gjysmat e tyre nuk i njohin. I ka aty, ju e gjeni për Tarit vim ke pyetja juaj. Në asnjë rast nuk kam kondicionuar në gjithë jetën time politike interesa personale, inate personale, apo qoftë dhe partinë e PBDNJ-s. Ju e dini që ka ndodhur në mënyrë përsëritur që ne shkonim ata iknin dhe unë nuk kam kondicionuar asnjë më këtë. Kështu mendoni se do të ndodhet tani? E di pse nuk e di se çfarë do ndodh. Ajo që di unë të them është kjo gjë. Ne nuk kemi asnjë problem me kauzat e partisë Dules. Pra bëhet fjalë për drejtat e njerëzit. Siç është edhe çështja e shqiptarëve të çamërisë. Pra, nga kjo anë do duket ashtu sikur ishin partitë të njëjtit fushë. Tani, në qoftë se bëhet fjalë që ne kemi qenë dhe do të jemi shumë fuqishëm përballë Greqisë dhe mund të keq që sipër sot, duke thënë që çështja çame nuk ekziston, ka marrë përsipër që të jetë zëdhënës i atyre që kanë bërë masakrin e çamërisë. Ne nuk kemi fajsuar që vinë grekët. Sot po. Tani ne kemi konfliktin me Greqinë, me qeverinë greke, e cila duhet i japi do t'i hapi rrugën çështës së shqiptarëve çamërisë, sigurisht me mbështetjen e shtetit shqiptar. Dhe nuk e di çfarë pune ka Dulja kur ne merremi me Greqinë. Për drejtat e njeriut, padyshim që ne jemi plotësisht dakord të dyja palët. Por, edhe gjë që mund të them sot, edhe mund t'ja them zotit Dule, është mos u merakos zotit Dule, sepse interesat e Greqisë sot në Shqipëri i mbron shumë më mirë dhe shumë më fort se ka mundësi kryeministri Rama, edhe Greqisë andej edhe të minoritarëve këtu. Edhe duhet shtoj edhe këtë gjë që përsa këtë marrëdhënie me minoritetet, jam gati që PDIU të kemi një minoritar. Kemi shku mirë në gjatë gjithë kohës. Ke një bashki në Kornispol që rojnë shumë mirë çamë dhe shqiptar çamërisë dhe minoritar. Nuk kemi pas asnjë gjë ne asnjëherë me këtë pjesë. Sigurisht që kur futet pastaj të skajshëm qëndrime politike s'kan lidhje me ne, padyshim që do reagojnë. Sepse zoti Idrizi ju alash ta sqaroni deri në fund atë që kishit merak. Ju thoni se nuk keni asgjë me zotin Dule. Nga ana tjetër zoti Dule nuk e pranon çështjen çame. Si do qëndrojnë të dyja bashkë, PDIU dhe PBDNJ? Edhe herë tjetër, ne nuk kemi marrë përsipër që një 30 parti që janë ne ta serojnë kokë në kokë për çështjen çame, sepse këtu bëhet fjalë edhe herë tjetër po them. Një parti që është për të drejtat e njerëzit dhe për drejtat e minoritetit grek në Shqipëri, padyshim që është e mirëpritur dhe jemi gati, megjithëse unë e di shumë mirë që Shqipëria është një vend kampion dhe problemet tona janë me shtetin grek, e cila nuk njeh asnjë nga minoritetet, i ka përzënë të gjitha minoritetet, nuk ka firmos marrëveshjen kuadër, nuk njeh çështjen çame dhe ne kemi probleme me ta. Nëse Dule ka një problem me ne, bukurisht ta thotë se do marrë përgjigjen që meriton. Pra, nuk besoj që në gjithë këtë që po bëjmë, se më bëri përshtypje një gjë për shkakun, edhe në tregun mediatik. Ditën e parë thanë që Dule do iki.
Edhe fillon gjithë komentet, iku dulja, tani po shkon Idrizi po ikën dulja. Dhe gjitha ishin që shumë keq tani që po ikën dulja. Edhe ishte shumë keq që po ikte dulja nga ky koalicion. Dhe pjesa më e madhe e komitetit qendror me propagandën e vet i bite këtij Krau. Të nesërmen dje, dulja foli me një gjuhë, kështu që unë nuk e mora vesh, me thonë drejtën. Edhe thanë gjithë. I shoj këtë zëra apo jo? Thanë të gjithë, jo, thanë tjetrën. Ne ti dulja. Pra di ishte keq që dulja iku, se efekti negativ i Idrizit ishte që shkoi Idrizi iku dulja, dje e morën ju duk sikur dulja nuk iku dhe prapë ishte keq. Po mirë, por ne një gjë kujtojmë dhe ne. Ju thoni që vetë ju me zotin Basha nuk e keni cekur çështjen e PBDNJ-s, apo jo, apo zotin Dule. Nga ana tjetër, zoti Dule kur deli ka takimi me zotin Basha thotë që nuk e prekën fare çështjen çame. Duket se gjithçka shkon perfekt, kështu apo jo? Pa do të jetë kështu? Jo, nuk është kështu se kam përshtypjen që edhe ju po i ndryshoni çik gjërat. Jo, kështu shprehet në bisedimet me zotin Basha nuk kanë qenë respektivisht përmendura. As PDIU-ja për PBDNJ-n, as ana sjelltas. Në fakt këtë nuk e di këtë pjesën tjetër se unë nuk e ju keni dëgjuar të dyja palëve, po. Zoti Dule nuk dëgjohet flisë për çamërinë dhe nuk kanë mund të jem avokati i tij në asnjë rast. Po për çështjen çame nuk dëgjova që foli. Ne po i them, jemi shumë të vëmendshëm që me Partinë Demokratike me atë do takojmë edhe nesër. Të gjejmë një mënyrë bashkëpunimi ku ato që janë prioritetet tona të PDIU-s, të bëjmë pjesë relevante e programit të opozitës sot dhe të qeverisë nesër. Dhe këtu ka qenë i gjithë fokusi jonë. Se çka ka folë zoti Dule me zotin Basha, unë as jam interesuar, as nuk e di se çfarë, sepse është problem midis tyre. Dhe për ju, s'ka rëndësi për ju, ri apo qëndron apo ikën zoti Dule? Po ju them që nuk ka asnjë lloj rëndësie. Dhe siç ju thashë përpara, që në asnjë rast, më fal, edhe kur PDIU-ja u bë pjesë e mazhorancës në gjysmën e mandatit të saj mazhorance, për reformën administrative dhe për bashkinë e Konisporit që po kjo mazhorancë e kishte parashikuar që ta lënte bashkinë e Vërë e Pirë duke bashku me Finiqen, ne hymë dhe thamë jo. Kjo ka qenë historikisht bashkia e Çamërisë, do të rri kështu. I doni votat tona po. Dhe ky ka qenë shkëmbimi i parë. Aty u la që kryetari i PDIU-s të bëjë edhe në kryetar kuvendit, një post honorific për hir të vërtetës. Po rëndësishëm për ne që për 30-40 vjet kemi qenë jashtë strukturave administrative. Dhe e di shumë mirë, të më thanë që janë dy nën kryetarë të tjerë, ishte zoti Dule dhe i tjetër nuk e mbajnë mend tani, dhe zonja Leskaj, dhe si rast unë nuk i thashë shiko, se po erdha unë aty, duhet iki zoti Dule. Di pse? Sepse unë do shkoj aty si nga PDIU-ja dhe me peshën e PDIU-s. Tani si iku zoti Dule, çfarë i bëjmë? Mirë, po gjatë intervistës që po zhvillojmë bashkë, diçka ishte interesante. Kudo që shkojmë ne, ata ikin. Nuk e di nëse duhet të thellohemi te kjo pjesë apo jo. Unë besoj që nuk ja vlen shumë të flasim edhe për zotin Dule këtu edhe se nuk kam marrë për këtë. Pra nuk kam ndonjë gjë çati shtoj. Unë nuk e nisa intervistën me këtë, por domosdoshmërisht duhet ju pyes apo jo zoti Idrizi. Atëherë mund ta shtoni të pyesni, por nuk kam përgjigje. Mirë, cila është për ju zgjidhja e çështjes çame me pak fjalë? Si mendoni se do të zgjidhet çështja çame? Në mënyrë të përmbledhur. Për zgjidhjen e çështjes çame ne kemi bërë shumë të qartë dhe për tek saj, sot shteti shqiptar ka dokumenta relevant detyrues. Dhe urrëfys është rezoluta për shqiptarët e Çamërisë. Dhe po e përsëris edhe një herë tjetër që nuk mundet të thotë dot as i qeveri që ne folëm për çështjen çame, po Greqia nuk e pranon, edhe hajt kërcejmë valle. Dhe ndërkohë ne pranojmë gjithçka që thot Greqia. Në radhë parë që turret për çështjen çame, e cila është çështje drejtësie, genocidi, viktimash, pronësore, rikthimi, ti duhet pajisesh me argumente që janë favorin tonë. E që të pajisesh me dokumenta, duhet ta kesh PDIU-n dhe me arsye, duhet ta kesh PDIU-n dhe shoqatën Çamëria, por për tek saj mund të referohemi edhe korifejve të diplomacisë, kanë parasysh këtu po duan me që është i majt Fanolin, i cili ka bërë një mbrojtje brillante të çështjes shqiptare të Çamërisë në Gjenev në lidhjen e kombeve, apo Raul Ficos, apo me Difrashit, apo të vim kohën tonë, po ju them që në 92-95-ën shteti shqiptar jo vetëm që dialogonte me Greqinë për çështjen shqiptare të Çamërisë, po ishin ngrenë dy komisione miks, një për çështjen e pronave, një për varresat e shqiptarëve të Çamërisë. Prandaj po them që ka një bjerrje 180 gradë për pozicionin e kërkësisë shqiptarëve të Çamërisë. Prandaj po them që nëse ne donim ta fusim dhe në rrugë legale, juridike edhe çështjen pronësore të asistuar nga avokati i shtetit, një ditë bukur çakmaku u fik dhe ne do të flisim për emrin dhe termin Çamëri. Kjo është ajo që na shqetëson, jo si PDIU, po ju them edhe si qytetari i Shqipërisë,
sepse unë nuk mendoj që çështja çame nuk është çështje e gjithë shqiptarëve. Dhe në qoftë se duhet ta heqim PDIU-n nga tregu politik, në qoftë se duhet ta heqim nga këmbët e tyre, me që i biznis, kanë vetëm i rrugë. Ta zgjidhin çështjen çame, e kanë zgjidhur dhe me PDIU-n. Zoti Idrizi, unë ju falenderoj që zgjodhët emisionin Kjo Javë për të shprehur mbi zhvillimet më të fundit, ku tani glon apo jo, edhe kjo pjesa, sidomos takimin nesër. Kënaqësi që të jem në studion tuaj. Faleminderit, suksese në takimin e nesërm, zoti Idrizi. Faleminderit. Përfundon pjesa e dytë e emisionit Kjo Javë, ku zhvilluam këtë intervistë me zotin Shpëtim Idrizi dhe në fund vjen rubrika Zbavitse për ju, përgatitur me kujdes nga Riolin Luzi. Ti ka uri deri ti e jardhën në të qafë. Foli zotria, kërkoj për parë. Mos ta e vini re se helbet e pashkoll jemi ne. Tring, zilja, tringëllon. Tring, zilja, tringëllon. Tring, zilja, tringëllon. Bravo, bravo! You need and I will always love you. I will Ande nga ju e ne thoni ka tharë zora. Jo para kamera. Se jemi karshi. Do bëhesh meme. Se jemi karshi. Do bëhesh meme, sorry, do bëhesh meme. Dhe në vendin e 4, DSI me 291 këshilltarë. Ta gësoj baktjari me rakis skrapari. Ta gësoj baktjari se s'djale për sëmbari. Ishte emisioni Kjo Javë në News 24, të nderuar shikues, ndoqët informacionet më të fundit, zhvillimet më të fundit në dy temat që kishin përcaktuar për ditën e sotme që kanë qenë duke pluar për gjatë gjithë javës në kronikat tona dhe lidhjet e drejt për drejta. Për gjithçka tjetër mund të klikoni në balkanweb.com për të marrë lajmin më të fundit, ja tek e shihni edhe në ekran, por kështu mund të klikoni në faqen tonë në Facebook, profilin tonë Kjo Javë me Nisida Tufën, gjithashtu vëmendje tek kanali jon zyrtar në YouTube, News 24 Albania, aty gjeni edhe emisionin Kjo Javë. Mirë takofshim bashkë të shtunën e ardhshme.